Dyqese me kumbulla jeshile dhe një suko dardhe të dërguara nga Ervis Daka alias Dragovic në adresën e të paraburgosurit për drog Xhafer Deliu në Bradashesh është bërë shkak për arrestimin dhe marrjen të pandehur për akuzën e kanosjes për deklarime apo ekspertim dhe përkthim të rremtë të shtetasit Ervis Dragovic. Vendimi për marrjen të pandehur të Ervis Dragovicit në Elbasan është marrë nga prokuroria e çështjes Ermira Maneli, e cila tashmë ka dërguar dosjen penale me numër 494 në gjykatën e qytetit duke kërkuar gjykimin e kësaj çështje. Ndërkohë prokuroria Maneli ka kërkuar pushimin e akuzës së kanosjes për të mos kallëzuar vepër penale, kjo që ishte ngritur ndaj Dragovicit gjatë fazës së hetimeve paraprake. Dragovic ka hyrë në këtë proces gjyqësor me procedurën e gjykimit të shkurtuar ku prokuroria tashmë ka lexuar dhe pretencën. Çështja po gjykohet nga gjyqtari Yrfet Shkreli dhe pritet që në ditët në vazhdim të jepet një dënim përfundimtar për këtë person. Ora News ka mësuar se veprimi i Dakës për dërgimin e kumbullave brenda në ambientet e burgut të Bradashëshit është kryer më 8 maj 2023, ku Daka është paraqitur në mesditë në ambientet e këtij burgu, duke i lënë njërit prej punonjësve të policisë dyqese me kumbulla jeshile dhe një suko dardhe me qëllim që t'ia çonte Xhafer Deliu dhe Erben Safiut në qeli. Sipas akuzës, në kohën kur ka mbërritur mesazhi kërcënues përmes kumbullave jeshile, Xhafer Deliu vuante dënimin në sektorin B-katit të dytë në dhomën numër 5 pranë burgut të Bradashëshit në Elbasan. Në dosjen e timore të siguruar nga Ora News, thuhet se këtë dhomë Deliu e ndante me Erben Spahiun, kunatin e të penduarit Erjon Alibej, Riger Spahiun, që janë dy vëllezërit Arjan Spahiu të vrarë në Belgjik, Luis Gaxha të arrestuar për arsenalin armëve që u gjet në çatinë e shtëpisë dhe një person nga Librazhdi Darlino Çurçuli. Xhafer Deliu u arrestua në tetor 2022 dhe po vuan burgimin për akuzën e shitjes së drogës, dhunës në familje dhe largim nga vendi i qëndrimit të caktuar nga gjykata. Lidhur me këtë kërcënim me mesazh të koduar nga Ervis Daka, kam paraqitur me njëherë kallëzim penal Erben Spahiu, kunati Erjon Alibej, tashmë bashkëpunëtori i Spakut, dhe Xhafer Deliu, kushëriri i tij. Në kallëzimin që ka paraqitur në polici, Erben Spahiu ka treguar se më 8 maj 2023, shoku tim të dhomës dhe njëkohësisht kushëriri Xhafer Deliu i kanë ardhur dy qese kumbulla dhe një bidon ujë boshatisur me dy gisht lëngë me ngjyrë kremi. Xhaferi nuk priste porosi nga shtëpia dhe kur ka hapur qesën me kumbulla ka parë që ja ka sjellë Ervis Daka, pasi ishte e shkruar në letër. Xhaferi e njeh si person, por nuk ka shoqëri me Dakën. Por ne e dim që ky person rri në Dubai me personat që ne kemi hasmëri. Dyshojmë që mund të jetë ndonjë mesazh nga ata ose kumbullat mund të kenë diçka që mund të na dëmtojnë. Sipas tij, personat që kanë hasmëri janë Hajdar Çopja, Franc Çopja dhe Mikel Kamami. Mikeli është shoku i ngushtë i Ervisit që na dërgoi dy qeset me kumbulla sot, ka deklaruar Erben Spahiu. Për këtë ngjarje është marrë në pyetje edhe vllai i Erbenit Riger Spahiu, i cili ka mbajtur të njëjtin qendrim. Lidhur me këtë situatë, policia kriminale e Elbasanit e koordinuar dhe nga SPAK ka marrë në pyetje Xhafer Deliun, i cili nga ambientet e burgut ka shpjeguar se ditën e sotme rreth orës 12 ka ardhur polici sektorit që ishte me shërbim dhe më ka pyetur se a ke gjëra për të nxjerrë, se kanë ardhur gjëra nga takimi. Miri thash se s'kam gjëra për të nxjerrë. Aty kam shkuar dhe kam folur në telefon me familjen, me nënën, dhe ajo më tha se do vi pas nesër, nuk të kam dërguar asgjë me asnjë njerëz. Erdhi polici përsëri që ishte shpëtimi i kontrollit të ushqimeve dhe më tha që të ka ardhur kjo qese. Unë hapa qesën, ishin brenda tyre një qese me kumbulla dhe një bidon i vogël uji, që kishte pak lëng frutash. I mora në dorë fillimisht, pastaj tek një letër që ishte brenda me emrin Ervis Daka. Sa pash emrin e atij personit, i ktheva mbrapsht kumbullat ku i thash policit se mi sollët dhe mu përgjigj se i kishte thënë Ervis Daka, çoja dos do t'i jepja. Mbas kësaj bisede, i thash të vinte shefi i policisë dhe ja thash se përveç familjes mos pranonin gjëra që vinë për mua dhe i shkruajti tek bloku i vet. Marr nga Ora News.